Rada Trajković, këshiltare ministrit për komunitete dhe kthim në qeverinë e Kosovës, Nena Drašić, i ka reaguar ambasadorit të Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Marko Djuric, pasi u publikua një fotografi ku ky i fundit ndodhet në një takim privat me Milan Radojčić, kreun e grupit terrorist që sulmoi policinë e Kosovës më 24 shtator të vitit 2023. Sipas Trajković, fotografia mund të jetë hedhur në qarkullim nga rrethi i tij ngushtë, me qëllim diskreditimi e Djuric, për të cilin diskutohet se mund të marë postin e kreut të qeverisë së re serbe, pas pak ditësh. Është e qartë se kjo gjë ka shqetësuar dikë, dhe fotografia hedhur në treg ka për qëllim të diskreditoj Marko Djuric, ka shkruar Trajković në platformën X. Djuric për takimin me terroristin Radojčić tha se nuk ka ndërmend të kërkoj falje kryeministrit të Republikës Kosovës Albin Kurti dhe as ministrit të brendshëm Xhelal Zveçla. Do ishe e zhgënjur nëse nuk do të kishte një fushat negative me rastin e rikthimit tim në Serbi, pas shërbimit që i bëra shtetit në detyrën që pata në Shtetet e Bashkuara. Nuk kam ndërmend të kërkoj falje Kurtit dhe as Zveçlës, apo botëve të tyre dhe njerëzve të tjerë keqdashës për asgjë, ka shkruar Djuric në platformën X duke potencuar. Nuk i kam fshehur dhe as nuk kam turp nga kontaktet publike që kam në punën që bëj. Përveç përfaqësuesve të ndryshëm serb, me të cilët kam kontakte të rregullta, gjithashtu në kuadër të punës time jam takuar dhe kam biseduar me udhëheqës të shumë shqiptar. Ka vijuar Djuric reagimin e tij. Ai gjithashtu ka tentuar të largojë vëmendjen nga takimi me Radojčićin, duke thënë se takime ka patur edhe me Albin Kurtin dhe Xhelal Zveçlën, dhe si rëndom akuzoi krerët e shtetit Kosovës se po shkelin të drejtat e serbëve në veri. Gjithashtu Djuric paralajmëroi rikthim në politik, siç po flitet se do marr postin në krye të qeverisë serbe pas zgjedhjeve të 17 dhjetorit. Kam kohë që jam larguar nga politika ditore, ndaj më duket paksa i habitshëm pasioni me të cilin disa në hapësirën publike po bëjnë fushat kundër vendit të tyre, duke menduar se me këtë do të arrijnë përfitime politike. Megjithatë, në të ardhmen e afërt i presin zhgënjime të reja të mëdha. Do kthem së shpejti dhe me zipres që ti përballoj të gjithë së bashku, ka shkruar jo me pak nota deliri Marko Djuric.